Me, ditë e tani në Kosovë, Agjencia kundër korrupsionit atje tha se ka bërë mbi 120 kallëzime penale gjatë vitit kaluar për përfshirjen në korrupsion të zyrtarëve të shtetit, por ajo u shpreh e pakënaqur me shkallën e ndjekjes së rasteve të tilla nga organet e drejtësisë. Përfaqësues të shoqërisë civile thonë se korrupsioni në Kosovë nuk luftohet në nivelin e lartë të zyrtarëve. Nga Prishtina njofton korrespondenti Leonard Sheu. Zyrtarët e Agjencisë kundër korrupsionit në Kosovë thonë se kjo dukuri është gjithëpërfshirëse, por luftimi i saj nuk është i tillë. Gjatë prezantimit të një raporti për vitin 2013, drejtori kësaj agjencie, Hasan Preteni, tha se janë dorëzuar në prokurori 128 kallëzime penale për përfshirje të zyrtarëve të shtetit në korrupsion. Niveli i zyrtarëve është niveli të ndryshme, nuk rrallë mbund vetëm ndonjë institucion që s'kem pas ndonjë informacion për veprimet e mundshme korruptive, ka niveleve të larta edhe në qeveri, ka edhe në përndërmarje publike, ka edhe shumë kryetarë komunash. Agjencia nuk ka mundësi ligjore të publikoj emrat e personave të përfshirë në kallëzimet e saj. Ligjërisht, emrat duhet të dërgojmë vetëm prokurori, kurse nuk duhet të i publikojmë ndaj që është kënë regullë, ne respektojmë ligjën edhe këtë pjesë, por në momentin kur ngritën akt akuzat, atëherë mund të thomë e këto rastet janë tonat. Zoti Preteni u shprej pak e naqër me veprimet e organeve të drejtësisë. Prokurorit pak hetojnë, vërtet pak ngrisin akt akuza, kurse gjykatat në anën tjetër vazhdimisht publikojnë që nuk kanë raste. Kështu që korrupsioni në Kosovë vazhdon të flitet shumë, të hetohet shumë, të ngritën akt akuza pak edhe mos gjykohet fare. Në Kosovë, autoritetet e drejtësisë thanë se vetëm brenda 4 muajsh janë ngritur 83 akt akuza kundër 196 personave në ndyshimet për përfshirje në korrupsion. Por për Isof Zeinën nga Transparency International Kosova, lufta kundër korrupsionit nuk përfshin nivelin e lartë të zyrtarëve. Ajo që kemi pa deri tash është se korrupsioni është luftu në nivelit e ulta edhe pak në nivelin e mesëm. Ka mungu lufta në nivellet e larta të korrupsionit. Si duket, ende nuk është kriju ajo klim politike e cila dhët i kishte mundësu institucionat ndjekjes që të bajnë luftimin e korrupsionit në nivellet e larta. Edhe kur flasë për klimën për me luftu korrupsionin, mendoj që politika duhet t'i largoj dur prej intervenimit në organet e drejtësisë, përkatësisht gjyqësor edhe prokurori. Organizata Transparency International e radhit Kosovën në mesin e vendeve me shkallë të lartë të korrupsionit. Madje rangohet më së keqi në rajon me përjashtim të Shqipërisë. Kosova rangohet si vendi 111, e që është një grup ku korrupsioni llogaritet që është një prej shqetësimeve më të mëdha. Ne krahasohemi ose jemi në një listë të njëjtë me shtetet si Gaboni, Sierra Leone ose edhe Etiopia. Organizatat jo qeveritare pohojnë se veprimet kundër korrupsionit janë të pakta në krahasim me shkallën e kësaj dukurie, lufta kundër së cilës është një nga kriteret kryesore për jetësimin e synimeve të Kosovës për integrimet evropiane. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Prishtinë.